Unë ju kërkova dhe ju gjeta për t'ju dëgjuar, po unë vetëm për t'ju dëgjuar, se unë ç'të bëj me dijet tuaja në ministrinë e Ballukut, se s'e di ç'emër ka tani. Ju kanë marrë ndonjëherë juve? Kur? Po, mirë ajo, po s'ka marrë, ky i bujqësisë. I bujqësisë? Ti të bujqësisë, jo këti atje është tash. Ky sa erdhi? Atje një grua. Po, ka qenë gra. S'e mbaj mend emrin, po një grua atje, dhe më thotë një shoku im, ambientalist, po ishi esnaf. Thot, i thash asaj ministrit, tha, që të marri ty këshilltar, tha, për këto probleme, tha. E di si ma ktheu, tha. A e ministri, tha, në të tha. A tha, pleq do marr unë këtu, thot. Se i tha, ky mosha kështu e, ashtu, pleq do marr këtu. E, por ama, unë ka qenë këshilltar, kur ka qenë ajo Ingrid Çuli ministre të transporti. Sa isha ajo ministre, ajo pa më njohur, po më njifte i shoqi. Nuk doja të vinja punoja në shtetin, ku më ishe bërë neveritë shteti në kuptimin asaj, edhe ati, më fund vajta. Ati, po ajo më ka respektuar, nuk, nuk më fliste në emër. Më fol në emër, i thashë, nuk ka shoj, jo, tha, në të do, do të flasë si flet burri im, tha. E, po, do të thënë, kam qenë këshilltar unë për atje, edhe ajo më ka dëgjuar kështu. Disa herë u kam prishur plane, atje duke më marrë me vetë ajo, se ajo si ishe inxhiniere, kuptim, po s'kishe inxhinier të vjetët me eksperiencë. Tani, ju sa morët përsipër hidrovorin e ri, po. Kush e ka bërë atë, duke e ditur që s'do ja dilte? S'kuptoj. Hidrovorin e Porto Romanos, kush e ka bërë? Projekti që është bërë aty është projekt shqiptar. Po. Projekti që ai që i zbatuar, projekt shqiptar. Aty ka pasur projekt italian, po italian e kishin dhe një hidrovor të Ura e Dalanit. Dhe sovjetikët po ashtu. Shqiptarët e ndryshuan vën atje. Po para italianëve ka qenë një në luftën kundër malaries, kohën e Zogut, malaries, dhe aty është instaluar ca, si thonë të farfalla, do të thotë që punojnë në mënyrë automatike me nivelet. Ai lejonte të futesh ujë i detit dhe nuk e lejonte ujin të shumë të tikte. Aty dhe kneta ka qenë me kash, ka qenë ashtu. Me këtë vepër ajo u kthye e kripur kundër mushkonjave. Kjo ishte luftër kundër malaries. Aty e bërë. Atëherë, si mund ta përmbledhim? Rockefeller e ka bërë. Durrësi që është i mbytur sot. Del kryetare e bashkisë, tani çfarë do bëj, thotë jam në krye të emergjencave. Nuk është kjo që kemi nevojë, të jesh në krye të emergjencave. Ajo që kemi nevojë ne është çfarë do bëhet me Durrësin që të mos përmbytet prapë. Do me thënë, mund të bëjmë ndonjë gjë me Durrësin siç kanë ardhur punët? Kam mendime edhe në këtë situatë kam mendime. E para është që siguria e hidrovorit, siguria e tërheqjes tij duhet rritur. Siguria e tërheqjes. Se këtë me qytet. Po. Le të hapen, ne i kemi normat tonë, le të hapen normat tonë dhe literaturë të huaje, ku dyn, i trajtojnë tonë, qytetet rrethuara me, edhe rrethuara, ama hidrovori do jetë me siguri të madhe, çdo thotë, jo vetëm si prurje, që kështu, por e siguri makinerish, mund të jetë dy njëjtër me njëri të gjë, s'punoj ky, ky të punoj, pse është qytet, është bërë qytet, gjithë Durrësi, janë bërë ndërtime institucionet të rëndësishme, aty dhe burgu, u mbyt burgu. Po pse u mbyt burgu? U mbyt burgu, po, se po është atje në kënetë. Është në kënetë. Po mirë, si bëhet burgu në kënetë? Edhe. Domethënë, këto janë absurditete, të e thu, më thonë ju, po unë që kam jetuar 30 vjet me këto gjëra. Dhe ça mendonit kur i shikonit? Të, mua më pikon më, kur i shikoj ato gjëra ashtu. Se ka zgjidhje të tjera. Zgjidhje të tjera, dhe një, mos i futësh aty në fushë, kur, po jashtë. Futi, po jashtë, jo aty. Aty, ajo, aty si bombë. Dhe ashtu. Ajo plas, nga momenti në moment. Ka. Ajo një ditë do plasi, domethënë. Edhe, më e thënë, u mbytën 800 shpi, aty janë mbytur. Thonë për Durrësin, aty janë mbytur. Edhe në Shkozet. Shkozeti, edhe Shkozeti, dikur ka qenë një fushë me tek tu, në një shpi. Më shumë çamë, më kuptimin e saj. Se ishe, po ça ishe një kështu. Ajo u bonifikua, u bë kanalet, kanalet. Po ajo u bë bonifikim i tokës bujqësore, jo kanalizime për ndërtime. Kur ti e kthen në ndërtime, bën ndërtime, sasia e ujit nga tokë bujqësore ndryshon gati dy herë, se bëhet beton. Po. Rrjedh, më, rrjedh më shumë. Po s'e kanë bërë këtë punë. E, ti, mbytet ajo ti. Në kuptimin e asaj, e ka njeriu, po themi ne, që e bën këtë punë, e njeriu, ja bën vetes. Ja bën vetes, por kjo, kjo është, që thonë asaj, peshku qelbet nga koka. Dhe, dhe, dhe presioni nga lart poshtë duhet të jetë konstruktiv, që të të zbatojnë rregullat të gjitha të kushte teknike, rregulla e ligji këtu. Po nuk është gjithmonë kjo punë. Nuk është gjithë kjo punë dhe unë e ndjej këtë punë, ashtu edhe. Po, më vjen shumë keq për këtë gjendje. Kështu, kështu, kështu është Lezha, kështu është Vlora. Po Vlora, Vlora, pse përmbytet Vlora? Vlora, dikur, dikur, pa shu, pa ka pasë një hidrovor për mbledhur ujërat e kanalizimeve në të, të qytetit. Po qyteti kaq ka qenë? Po, se i vogël. Ahere. Pas 44-ës, po, aty, aty u fuqizua hidrovori, aty janë bërë të tjerë, u hidrovori, aty. Por ama, mori masa që kodra mos vijë aty. Kodrat... A, kuptoj, uji kodrave jo. U bë një kanal, dhe ne i quajmë ujërat larta, se ujërat mëdhaja, do me Ku është kanali në Vlorë? Ku është kanali në Vlorë? Nuk duket e tash. Tash. Ai po, është bërë. Ai është bërë një pjesë të ujit e hedh te Ujëftohtë dhe një pjesë e hedh te Narta. Gjitha ujërat e kodrat nuk vijnë qytet. Po. Shkojnë aneja, si kjo e Durrësit. Mhm. Ton. Ai është projekt shqiptar. Mhm. Dhe ka bërë një inxhinier me eksperiencë shumë të madhe në Itali, që ka mbaruar ai. Ka vdek tash. Edhe nga Kalaja e Beratit. Edhe po, po tashi S'ekziston. Është mbushur me ndërtesa, e ku di unë kam... Do me thënë, aty u lejua të ndërtojnë mbi kanal dhe, dhe ata i legalizuan ndërtimet në kanal. Do me thënë, kanë legalizuar, ju që po mbyteni, po mbyteni me, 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 me firmë, do me thënë, të legalizimit të mbytjes. Sepse tani vetëm po ju mbyten shpitë, po një ditë aty do vdesin njerëz. Kjo është e sigurt tashmë. Aty përveç shpive mbi kanale, ku di janë bërë dhe sipër shpia, janë po, populluar. Po. Është populluar, po popullimi thamë dhe po bëra dhe shpia, ti rrit rrjedhjen. Se janë beton. Rrit rrjedhjen aty. Po ata tëra venë në qytet. Nuk është ajo e atëhershme para lufte. Para luftës së dytë, po themi. Nuk është ajo aty. Jo, megjithatë kam përshtypjen, nuk është kjo arsyeja. Kjo është arsyeja që mbytet tani gjithmonë Vlora? Kjo është arsyeja që mbytet Vlora tani? Vlora mbytet me një pikë shi, i thonë asaj, tashi, për arsye se vijnë ato. Vijnë ato, dhe s'kanë ku venë ato. Ato janë qytet. Po. Po, të vijnë ato aty, që, që mos mbytet Vlora, ato kanalizimi aty, duhet të jenë tunele të mëdha. Duhet të tunele që të marrin ujë atje, dhe ai hidrovori atje, se nuk i merr deti ato. Ai hidrovori duhet shumë herë më i madh atje. Por, ahere, se bëheshe krahasimi teknik e ekonomik për këtë bonifikën, jo, këtu tha mendja mua dhe ajtë. Në atje, pa u vendosë ai kanal, pse bën një kanal, Është kanal, bën kanal dhe ai të shpëton. Ndjesë të them diçka për publikun, atë që unë mendoj, mund ta kem gabim, unë nuk e di se si bëhet tani në Itali, në Francë, në Gjermani, po unë jam e sigurt për një gjë. Po vazhduam kështu do mbytemi të gjithë. Kam frikë se po. Unë jam një çikë si vlonjat se gruaja ime ka lindur Vlorë. Do mbytemi të gjithë, jo vetëm në Vlorë, po edhe në Durrës edhe në Tiranë dhe gjithandej, në qoftë se vazhdojmë. Nuk i rihapim institutet dhe mund të mos marrim përsëri zotin Goga, në qoftë se ministri thotë më duket në moshë ai, se i duan të rinj patjetër, po le të gjejnë të rinj, le të gjejnë këshillues të inteligjencës artificiale, le të marrin këshilltarë që nuk i kanë kushërinj farefise dhe për të bërë ndere, sepse do mbytemi të gjithë. Dhe kjo është pak po e sigurt. Domethënë sa më shumë të dëgjosh një njeri që di, aq më shumë kupton çfarë krimesh mjedisore ka bërë ky vend në emër të ndërtimit dhe legalizimit të ndërtimit në vendin e gabuar.